Do të flasim tani për një temë që besoj e kemi diskutuar shumë herë, por asnjëherë nuk është mjaftueshëm për shkak se këto teknologji informative normalisht që na nxit që diskutojmë për tema shumë aktuale, rrjetet sociale dhe marketingu që po bëhet përmes tyre, që është një e mirë, themi rrjeteve sociale që shpesh herë dimë dhe ti kritikojmë ato. Sot kemi përgjedhur dy mysafir të veçantë për të biseduar për këtë temë, besoj një diskutim i hapër, i lezetshëm, dhe i kemi Aurora Kinxhi, menaxhere projektit në Grozilas, dhe Miran Ramadanin, komedian, për besoj Miranin, veç që kemi parë, nga jep në momente që shahake shumë herë në përjetet sociale. Po jo. Ma gjithë një dashu për publikum. Më gjithë një dashu për publikum. Më gjithë një dashu për publikum. Më gjithë një dashu. Po, Aurora në tha, ko ka që ditëshme, tha mu që herët në ratë gjashta. O që gjera e para, po? O, në këtë në kësi për këse emision e po. Edhe mu që herët dhe i rëmë në emision me shumë drita. Ama, menaxhoj, menaxhoj. E, mirë shumë. Mirë shumë. Miran, sa intenzivisht i përdor rrjetet sociale? Dim që i përdor i aktiv vazhdushëm gjatë gjithë kohës. Gjevta më herët e shpjegoj pak të punën e teknologjisë, po se besoj që në fillim e kemë ndu ka që thela, po jo, ti njësë ma shumë si... U, fillim e shë si hobi, si diçka që mu i me shprej talentin. Përdo shohë, fillim e shë një grë branqë. Po, fillim e shë për audiencat vogla, gjithmonë edhe humoristat të mdaja dhe fillim e mënoj prej audiencat vogla. Edhe këm posë mundësi që mu i edhe me dhonat hobin tem, atë kreativitetin tem. Nuk më besu kur që këm marrë puna mu vlerësu, apo din edhe për masa matë mëdhaja ose diçka, se me këtu për gjithë talent dhe gjithë fillim është pak ma e vështirë. Mirë po të rritë të sociale këm gjithë nështë të qatë mështetjen edhe qatë farë shpresën e vetme. Ndërku, unë këm bu video mu i me thonë që një 7 vjetë, 8 vjetë që është. Po që një 3 vjetë mu ka bu ta mund kështu profesion, 3 vjetë e gjithë 4, edhe jo marrë intenzivisht me të në stop. A e ke hetu dhe qëtë pjesën kërë i e ke marrë ma seriosisht që i ke bo videot ma të mira, ma kualitative, se kërë fokusuosh ma shumë, siguri që edhe suksesit ma nejë. Po, po, pikrësht njërë një të vimë veç fokus, edhe unë e ku me ndosë ku po më shohin njërë. E ke kopë ta manat. Po, edhe ku më ka bëru prej më rëndë që me qaja mas shumë të dhe me dhe më ka përqy. Shumë reali edhe vërejet pasaj. Po, po, falim derit. Edhe tani ku me ndosë më marrë në stop me të, ta është përveç e obje është edhe profesion. Po përveç asoj që duke të është për një me një farë psikologjie pak ma e thellë, si do mësë nga pjesën e komedisë për flasë. është pak ma e thellë diçka, duhet kogja mirë me një mentalitetin e popullet për një qasë, se me bu hajgarë dhe një ratë ta më në krejtëve. Mirë për më përgjithsi dhe më thonë, unë një këmë po herë. Aurora, qëfar bën projekt për shemëllë Grozilas? Grozilas është agencija për marketingun digital, dhe me thonë krej këtu reklama që na dalin sponsor në Facebook, në Instagram e tjera, rritan. Kompanisi Grozilas janë ato përgjatëse për lansimin e reklamave. A mund të jemi specializuar për promovimin e projekteve ndryshme? Definitivisht, jo veç projekteve, bizneseve, produkteve, për shambull Mironi, kërke të thonë për mundin edhe kuhen që e vendosër, se edhe kjo e ka këtë produkt, dhe me thonë është profesioni vetë edhe e lansën si produkt. Kompanit e tjera njajt, që ufshin programet si t'juja. Në tregoj pak, për shambë, që bën promovimin në mënyrë që ta kopjojmë edhe një. Ose mësë nëherë se kredu nëse nëherë paka shumë. Vizitojnë në Grozilas. Na më në bashkë më në. Definitivisht, punojmë edhe me kanale televizive, do me thonë branda Facebooku, Instagrami, i kanë platformat e biznesit. Qëka është rëndësishme? Është koha, timingu, kur ju e shfashni një projekt, kur njerëzit mund t'jenë të qasë shumë, shumë për shamu, si që e thatë, në ratë gjashë, më në gjashë, për shamu, për gjashë, onë nuk e kisha po. Këtë e bronë promovimin, sepse vështi. Po, normal. Hangover për i bronë, shme duke da të dionë, të kështë. Të mësu, të ledzu. Për shamu, për shikusit e emisionit ju, i kishë qenë ku e vëleshme për promovem. Se cili produkt i ka specifikat e veta, e ka audiencën e vetë, kështë që gjithë ka ndryshon. E mira reklamimin rjetët sociale është që shumë letë mund është mindru këtu variabla. E zedhe audiencën që pedan, jashfaqë në kohën e duhur, me tonin e duhur, urtë komunikimet, krej target grupa. Varsisht të për qëfar bërë. Po, edhe është shumë alet mjë përshtat audiencës. Dyqanin të duesh mjë mbjull një kod caktume, e ki setup në një mënyrë caktume, ndërsa në social media ka shumë variabla. Nëse është që audienca nuk ka reagë mirë nda një ngjyre specifike, nda një fraze specifike, mund është mjë ndru mjë optimizu. Na punojmë shumë me dhana në Grozilas, njëjtë edhe Miranin kontentin e vetë, është që gjyshja për shembull është diçka që e preferon shumë publiku, atëherë pse mos më integru më shumë vetë. Do të thonë i analizon dhënat, e mandej vazhdon e përmirëson gjithmonë performancën. Nëse cili është ndikimi në që bën përmes rrjeteve sociale
ndikimi videove për shembull të Miranit ose. Po në rastin tim njerëz mund më influencojnë si për mirë, si për keq. Po bazikisht mirëna me disa fenomene që i kemi se cilë ose në familje ose në shoqëni ose do të fokusohuna më shumë në general, mos më shku veç me një pjesë caktuar me të komunitetit, më marrës me diçka, po më shumë përgjithësi. Ka raste caktuar ku ndoshta do të më marr me një fenomen më të veçantë që nuk e kuptojnë krejt ose diçka ose një slang, për shembull, diçka si Prishtinë ose diçka, po ajo është vetvetja, unë për fillimin çka kum bëu, domthon, gjithmonë vetëm e kum përfaqësu. Dhe tani edhe njerëz sikur më dukush ato më pranuan shumë vetvetja, tani kam filluar ashta mi kuptu edhe mi ndije edhe ato sene që nuk e kanë taku, ose një problem që nuk e ka shqetësu ose diçka, e ka mësu për mes meje, tani e ka kuptu që çfarë. A e mentu një 2-3 herë para se me lancu videon? Po, normalisht. Se me mendu, tani normalisht do të me mendu, ka një rasht edhe mund se deri në 2 orë, 3 orë mund me t'i marrë një video me vo. Është pak më vështirë se që duket për me dalë ta më në mirë kështu. A për me dalë shkele shko, më është me vo dhe, po nuk e ka atë lezetin e vetë edhe njerës nuk e mësu ashtu në pranë. Si gjithë ne, po besoj që fillimisht nuk i kemi kuptuar rrjetet sociale, kemi mendu që krejt që janë ato, jo një falloj fotografie që ne e postojmë, një tungjatje tani muhabet në për këto messengera që janë komunikim privat, këta dion, por me kohë e kemi zbulu, miran që rrjetet sociale kanë një fuqi shumë atë madhe. Nëse dim t'i shfrytëzojmë, po besoj, arrim sukses, edhe të mira materiale, në këtë rast profesionin e juaj, ma herët njerëzit kanë mujtë me shfaqë vetëm në ekranet televizive, tamam, ky televizori klasik që pequim, sepse unë akoma e quaj këtë televizor, sepse ky televizori klasik është transformu në një televizor manual, që ne kemi në dorë, farforme, sepse ne gjithë çka që po flasim për një telefon në farforme, nëse mund të thuhet kështu që njerëzit më shumë ti kanë çasjen e ta. Definitivisht, po kjo është bukuria në fakt e internetit se njerëzit e përdorin edhe për rekreacion. Do të thonë i takon njerëzit aty ku ata janë më të lirë, jo kur janë në zonë diçka që s'munden mi kontrollu telefonin, po edhe që kam pas ku mi shqyrtu kontentin, po thamë qoftë një linje re e robave, qoftë videoja e fundit e Miranit, jetu i taku njerëzit, jetu i prek njerëzit, në kohën ku ata e shijojnë, ku e kanë një mendje më të relaksume, edhe është shumë më lehtë mi u shfaq sende që ju interesojnë. Si për thonë që i ka pa prapa skena të xhirimeve të Miranit, më i me konfirmu që njerëzit e kanë atë tendencë, ndoshta është veç një video, se ata e shojnë vetëm 10 sekunda. Po, njerëzit në televizor që shojnë vetëm produkt në final, jo krejt produksionin a mundin prapa skenës, njajt edhe këto, po ajo më duket e mbon atë magjin, njajtësit e televizione, është njerëzit e shiojnë ma shumë, të e di që është shumë dhejtë e konsumushme, qof një reklam 15 sekunda, qof një video humoristike, që ka do tjetër, o shumë a dhejtë mi konsumu njeri, kër është në telefoni relaksum e tjerë. Përdorimi rrjetet sociale në përgjithësi internetit në Kosovë krahasohet me ato europiane, me vendet europiane. Për çfarë përdoret më së shumti euro? Normal, si për si në shumicën e vendeve, përdoret për rekreacion, për gjithmonë e më shumë është në trend edhe përdorimi për edukem. Duke qenë se kontenti është shumë i dendur në internet, ka, do me thonë, gjithçka, varësisht prej preferencave personale. Interneti është eksperiencë shumë e individualizume. Besoj që sepse në këtë dhome, ka atë rutinë në vetë, disa kontrollin Instagramin, disa Facebookin, dirësa isha të bërinë intervjistë, ndiva do të diskutu që është në Facebook e kanë gjetë prej ardhin, apo që ka përdi tjetër, sa përqind janë këse, sa përqind ase, do me thonë, jo vetëm që është shumë e individualizume, është gjithmonë të ndryshu. Çdo ditë ka kontent të ri që mundet me ta kap interesin, mandej në rrjetet sociale si TikTok-i që e kanë shumë të kondenzuar në për kohë të shkurtë, në sasi shumë të madhe të informatave, është gjithmonë ndryshon. Do të thonë që ata është mirë të ngon mi përcjell trendet, mi përcjell dhanat për me ditë çka mas mirë me prodhu. Miran, a dallon audienca ose njerëzit që juve ju shikojnë nga ajo përditshmëria, do thot, a keni mujt me zbulu edhe një lloj publiku tjetër brenda rrjeteve sociale, që në fakt keni mendu dikur që nuk do ta keni? Po tash kam fillu, nuk kam fillu me pone për ndryshim, për shambull në TikTok, është tjetër audiencë dhe e përkrojnë tjetër lloj të kontentit. A dalën generata për shambull? Edhe generata mund me dalu, po tash TikToku... Se po përse që dush mjë përshtat, a? Po, normalisht shumë du mjë përshtat. Po komplet kjo logaritin i kona 70 vjetë, për i kona kena fillu me përdur internetin në telefona. Dhe për 10 vjetë që një shfar gjendje i në artash. Si sot, do me thonë, pas kërëllë së monë. Se unë të atëm për veti, TikTok nuk se ke publiku në video, unë se ku pa heq. Se TikTok nuk normalisht, po mënë unë me balancu që të dëmë. Unë si maj vjetë, si shratë e vjetër, ma të të përzbu të gëmë vjetë. Se Mirani dha që 20 e sa vjetë, dha po 20 vjetë. Dëmë thonë,
kështu me balancë. A klasifikon llojet e videove edhe tast të humorit, skeçeve humoristike për rrjetet e caktuara? Sipas po, sipas rrjeteve sociale, domthonë mundona që tash më ia bëni varë balancë. Po në përgjithësi kontenti jam i flan krejt rrjeteve sociale. Po ka një herë që ka shitet në TikTok, Instagram nuk mërët më shit. Aja ke pahajnë e krejtë që saj pune? Po, ja ku më pahajnë shumë, sa në marët ku më punu profesionet të më punu, dhe me thonë, që ato i ku më punu me zelë, po gjithë menë në ku më pas të humor, edhe të qaj që tregova që më ka bëru prej smrençmet. Edhe o artë kuva që 4 vjetë, dhe me thonë, i marë vëshme që të punë, edhe besej që i ku më bo një punë të mirë, i ku më bo dhe partnera, dhe bashkëpuntor, edhe për ta ju kry puna që shdohet, edhe për mu në këtë rast mirë u punë. Miran, sa është një efekshëm këj marketing për cilën folim edhe më herët me Aurorën? Është shumë efekshëm, si dhe mos qëtash edhe kjo pjesa influenceram nëse ki fjallën. Bëj gjenë vëdisu njerës të edhe afarisat edhe shumënësi e mirë për mes një imajë me promovutin një produkt e dikush. Edhe në këtë rast, si të në përmes humorit, njerës jenë të prirën ma shumë i marë informata, dhe me thonë, ma leti e edukon përmes humorit, edhe ma bëtë të prezentan produktin të popële, të audiencë atyra. Aurora, po bleni lajka edhe viewja? Jo, përgjigja shkurt është jo, vetëm për faktin që njerëzit fokusojnë të... A dimë se, për shambull, autor... Jo, se autor, për shambull, ose njerëz që vinë të kompania juaj dhe ju thjesht mund t'i garantoni atyre viewership, edhe thjesht mundin i ka njerë me kliku në... Nëse ki bugjet për me shpenzu, atër të pak të mendim jam personal, është që është ma mirë mi shpenzu në dhona kualitative. Ka nërma njerë që në të fokusum të kuantiteti, edhe së cilë e kohet qëllimin e vetë, cënimin e vetë. Për nëse merë dhona kualitative, atër mund është me analizu ma shumë, në mënyrë që mësë me pas nevoj konstant me pje lojka. Ma ndina e din që kjo po funksionon, ka marë lojka organike, të vërteta, atër mund është me optimizu kontent. Thjesht, me cilin target grup ju punoni ma shumë, si kompani? Na punoj me një gomë të i për ndryshmet e industrive. Do me thonë kemi... Thome tash përkej gjeneratat, pej aty në Facebook... Prej aty me që i nëzojmë që 20 vjetë në këndejnë. Po besoj që ata dhe nuk shpenzojnë shumë, një farë formë. Varet, se na punoj... Se unë edhe pritoj lajka me bo shumë. Edhe kështu që unë nuk jam target për personi për grupin tënë për shamur, sepse nuk jam shumë i lëvërdeshëm, apo jo? Përveç një view që mund tajë. Bile shumë shpeti këshyri ka njëre, a ka atë sekundën që numërojë si view, apo me një herë si të shqipesh? Jo, varës është sa sekunda, e ki po klasifiku është në pas të sekundajës, po ka shumë raste ku një like nuk është qëllimi janë, ka shumë raste ku qëllimi janë është mi pas ama shumë njerës reklamin, do me thonë që ai view që e përmendo është metrikë shumë rëndësishme për neve. Ma ndej varës është prej biznesit, disa e kanë qëllimin kryesor shqitjen. Familia jo, më shamur, kërë përdojnë me parë një vit, do të mirojnë vesh telefon djali, fëshyrën 5 vetë, dhe që vesh një njerë i fëkëshyrë. A fakt 5 vetë i kemi fëshyrë. Ama 5 vetë kanë me full për qatë të më nesër. Mirojnë i fëndi. Me ka dhe jetë mirë në herë të organika. Normal, mirojnë i ka marë 5 të keshme. Miran, po përmbetëm edhe të kjo elementi se ju si artist, që jeni kombrejt hezitimin e ju i shumë, kove të fundit për mu shfaq në ekranet ma televizive, që qujmë nga televizorin klasik. Parforme që për mu, ala është një tem që besoj që du të diskutohet edhe është për mu, një gabim që artistet edhe këngtarët veç ati e bëjnë, sepse ata po më jafton me YouTube, me klikime e ku të adion. Por më ndoj që shikusi asë njëherë nuk largohet edhe duhet me analizu qka kush është publiku që këqyrë para ekranet televizive dhe në qëfar ore mund të ashfaqësh për shambull një skeç ose në qëfar forme dëshiran. Sepse klasikja unë e prapë mendoj që do të mbetet një qëfar forme. është publik i veçantë, është një publik që ka qefë ma shumë relax, tullet në divane, ku da dyene, merë një kafe, një pje. Por që e këmë vrejt të element, ju e mendoni që akoma duhet të ruhen? Unë e pra mendoj që është medium qëndërur televizionit të në, sa do që kanë zhvillem shumë të hafshëm këtu, po kjo konë para një përnoj përras disa vje dhe u konë, edhe prapë më konë, unë alo dhe pëse mësif mi dhe i takojnë generatës dëvënshme, në apet i majme në dëskeqe, dhe se më ka ro me analizu humorin ndër vite. Në radio televizion të Prishtinës që në fondë dhe skeqe, dhe sene, dhe mëllon, është ma shumë se nostalgji, ma shumë se kujtim, edhe njëtën ku, ka ardhë ku atë televizioni, i ka prur rjetët sociale në që ditë ku janë këtu, duke i bashkë promovu. Tash në këtë rast,
rrjetet sociale, pirrisin televizionet. Pa një unë atjetëran, apet nuk po mujmë në shku. Dhe që thojnë populli atë klishen po gërshetohet klasike me modernën. Ne thash televizorin farforme është hut këtu, kjo është televizar. Për mu është televizar, jesht me një paisje tjetër. Me një paisje tjetër. Por për vete unë thash skeqet që mund pëlqejnë, për shembull Q-jat të shumë artisteve, unë e lidhim me televizor dhe shikoj se pse më duket. Prej një telefoni. Prej një telefoni, prap, normalisht. Normalisht. Funksionin e ka mund të lidhësh rrjetet sociale në fakt. Funksionin e ka të njëjtën, vetë që ka evoluar më shumë, por çipa thotë prap, nëse është. Çfarë përdoret më shumë ajo? Normal që rrjetet sociale, interneti puna që është shumë aksesibel. Do me thonë... Interneti po, përmes cilat rrjetet sociale jenë matë popularizuara, për shembull, tek ne, kemi fokusin ju matë madhë. Facebook i që ndronë shumë i fuqishëm me numrat përdorimet, ma ndje e kena Instagramin, TikTok i që thamë Irani është gjithmonë në rritje. Ka fillu me një audiencë ma tre, po edhe o popularizu, se kjo është tendenca rrjetetve sociale. Po përrejnë një hatë para të Twitterit, në farë forma, po? Twitteri është gjithë gjatë. Është ama shumë nish. Konstant është. Diko në dikon 70 dhe shka mi juzera që e përdorin këso Twitter. Dhe risa ma përpara ka qenë, Twitteri ka qenë njohër kryesisht për informacione ma serioze, ma sërtare, ma nga dyun. Pe vrej një tendencë... E kanë relaxu pak, qëta që i kanë bodë me qatë dhomat që po folë. Normal, spaces që është feature-iri, shumë. Po është gjithmonë ndryshon kontenti më drastikisht në Twitter për kundërrjeteve tjera sociale se është shumë pak vizual. Shumë shumë fokusohet tek e folura, tek e shkruara, e në rrjetet sociale është shumë shumë vizual. Në Facebook, Instagram, prandaj nuk e kanë njëjtin përdorim. Po, edhe kontenti i Iranit është ndryshe, është më i optimizuar për Twitter. Ka më shumë kontent shkrum, gjë që si Facebook poste në Instagram e tjera nuk e kishë pas njëjtin funksion. Po du më ndohet lehet e televizore, normal që duhemi konstant mi mendu, puna që e ka një farloj kredibiliteti. Dikush kërë që në televizor, i duket ma rëndësishme. Po, është sepse është informacion që kalon në përdu dhe një 10 personave dhe rësa... Definitive. Në anën tjetër është edhe e kondër, ta televizione duhet mi optimizu kontentin për rjetët sociale, puna që e thashë shumë aksesibile, nëse dikush nuk zhohet në mëngjes për mi po emisionin, atër mundet mi po në YouTube, mundet me po klipe, në Instagram, TikTok, kështu që shëtë edhe Mirani, ai gërshetime, duhet me qeni duanë, që më konstant duhet më optimizu edhe mi mendu duanë, kush për e shikon televizor edhe qësh mundem mas miri mi o dole atëmve, kush ka mi shikon rjetët sociale edhe qësh mundem mas miri mi o dole atëmve. Se më funditës të në kena qëllëm me mbri sa ma shumë audiencë, me po sa ma shumë njerës të audiencës tonë. Miran, së besu që ki nevoj për reklamë, po hajde pak për të po, ta promovoj me pojnë pak punën e Aurorës. 99.1 K. Organik? Krejt organik janë, më nëshme vrejt për shumë ka shumë t'ju thamë, pse dhe artista, pa dashtë me fëndu kërkon, që kanë mi 1 milion followersa, tani kur jam më nërmi po viewsat se janë, nuk kanë mujtë me afrua sa gjysa janë. Ato lehen me kuptu, dhe me dhonë që nuk ka të bëj po. Nuk vinë shumë shkollë me ditë, vesh mi aftëm një apërcijel numër në followersave edhe trafikën, aktivitetin ku e ka, dhe më një herë e denë sa është tek është. Filostarës në TikTok, unë alas një vinë nësë ku mujtë me ditë. Êshtë interesant këtë dhe vojë si mi alëshu pak zonin me ditë, të lakonë, është? A që është? Zakonisht i përdojnë në dhe shësi vojë, sa pak si që ditë që. Po nga regia me majtë të videotë. E kemi diskutu shumë herë punën e humorit. Të ne, pa pasur diskutime që shumë ma shumë banalizohet humori se sa që bëhet humor me humori, një farë formë, ose sepse dhjet që humori është kategoria me rënd e aktrimit, duhet. Por që të na, a ka ndru shia e publikun përgjithsi? Ka ndru shia e publikut besaj me kohën, me halimin e kohës, epse për nëme është shumë shtirë prej prej kondi tema, abden me dhe një farë analize se mund me mëndu, abden që se ka gjerëzi ose diçka, po për një me këto qaj kategori që e konsuman humorin tem, dhe me dhe njën se i kom definu se pak ma ndrysh edhe e kanë kuptu dhe me dhe një stilin tem. Për dhe resat e tjertë, ndërshta shikohen në zona rurale ose diçka, po shumë pak bëhet humor, abden. Ma shumë... Aja që ka shërbet, ndukët ma shumë abden, vandale ose diçka, ose na i kopje shumë e keqe, originalitet, kreativitet, edhe me po populli vetëm pas qyre që shko qef, shumë pak ma mërmendja që është abdën të artista tjerë. Kënë artista që jemi inspiru dhe onë për tyne, dhe me thonë, po flasë për kategorinë ma të hershme, po që ta është për momente, dhe me thonë, ma mërmendja që shëndrojnë a pak dëpt, me humor.
Ti kështë konkurencë? Po, po, mene, konkurenca, do më thonë, nuk e bëm punën e duhur, se me bëm konkurenca punën e duhur, edhe për mua është mirë, se është regulatorit të regut. E krejto që i bashkëpunën me kompanit, kush është publiku juj? A janë trit, a janë generata e mesme, ma vjetër? Unë të theksu mi kam për moshës 18 dhe 34. Po, përsa që generatat e reja humorin e kanë ma ndryshe se sa për shamë generatë, se sa ne. Po, po, po. Janë shumë atë kuluar në aspektin e shijës. Normalisht edhe kena po ma shumë. Shumë thellë në kuptimin e humorit. Normalisht. Dushme qeni një nga shumë që rrëtë sociale mund të hapin famin, po edhe mund dëmtuar shumë. Normalisht. Definitivisht. Edhe ju më bëmë në disa komunitetit, disa grupe që edhe heshë mësë me buha i garë me ta, ose me ne temë që i lidhë me ta, shumë mund ata mund gjithë cëllëmumë. Ose edhe tyjtë, do me thonë, do me thonë këgja i hullë, është një fije e hullë që e ndonë, do me thonë atëfarë... Mes me lëndu edhe ndjenja normalisht. Pikrisht, pikrisht. Do me posë kujdes, po tani kur të buhet, do me thonë profesion, të i veqë e din dhe i ku me shku, dhe i ku e pranojnë. Ose në herë mund është në shtadhe me të pru, edhe pse me dje ju, ose isha kryzu shumë nëse kësha bu. Po do me shku dhe nga të, të gjujtë në i guri të vogër dhe më të kjetë. Manda i futja personajëve të reja në video. Po, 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 pikër është me lujtë me personajë dhe më thonë, më ndru ka pushat. Në anën tjetër, nuk është... Por edhe personajë shtesë, kënde përmenë më njërë gjyshën, apo kënde? Po, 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 gjyshën dhe më thonë, ato si rastisht të këmë budovit dhe më dhe. Edhe kom zbëllu, ndoshtë ta bëllesh një në shtyën. Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Në mëzijat e vogla, në s'lo me pëndzisha me buaj. Normalisht. E, Auror, për fund, sepse veç edhe pak sekunda e kime, por nga të rga, biznese, se anë të interesume, për shambu, për të loj marketingu? Gëgja shumë, rrandaj kompanjës tonë bashkëpunoj me një numër shumë të matë industrive, prej ndërtimtarisë, deri te aplikacionet e telefoneve, qendra tregtore, çka do tjetër, puna që shëthe dhe Mirani po vrejë që qëto është aktiviteti maj madhë. Edhe se cila kompanije ka cënimin e vetë, disa e kanë shqitjen, disa e kanë njohurin, disa tjere e kanë engagement, apo me posa ma shumë interakcion publiku me ta, kështu që interesimi është ekstremi madhë dhe është gjithmonë në rritje. Puna që edhe rëndësia dhe pesha e rjetëve sociale në ditën tonë është një gjithmonë në rritje. Herët, Miran, për momentit bukra që në rjetët sociale, në kronë e televizive, diskutuam paka shumë në shta me një dozë serioze për humor, po janë vrenë, shpesh në janë vrenë që të diskutuam të fërë. Në fakt, unë kam shumë probleme njerës edhe për polje serios diçka, fund të keshën se e gjojnë a i fore, janë në tek serios temen, që mësu gjashtu me bo. Edhe smarë e serios e shpendi. Po, ju kërkuj falje që më po pak me një format tjetë. Falemderit, falemderit shumë për përgjigjen. Është koha e edicionit informativ të orës 8, e shohim bashkë.